Qërim dhe behi e pira nga fshati im shtilushnjës nuk arritën të shisni në treg shalqinin e tyre. Nuk përfundoj në kanal, por zgjodhen të ahedhin bagtive. Kryefamiljari pira thot se prodhimi mbeti pashitur nga mungesa e tregut. Më shumë por hanë lopët, prodhimi se sa njerëzit. Nëse vjeljen e pare shitën me 6 lek kilogramin, për të dytën nuk ishte kërkesa. Nga keqa, e konsumojnë herë, më shumica qelbet atje, me që dhe këto nuk e hanë do të gjithat me hektarë sa mbillin neve. Kam 8 dylim se përfaqe, kam shitur 550 kujtarë, kam darë minus 5.000 lek nga harxhimi. Në të njëjtën mënyrë kanë vepruar edhe fermerët e tjerë të këtij fshati. Pronarët që kanë mbjellë sipërfaqe të mëdha me këtë kulturë nuk kanë më interes as të vjelin prodhimin e tyre. Në këto kushte, shalqini qëndron në arë, duke u kalbur e tharë. Prodhimi që shumë i dobët. Bile në lugar të kemi pashit akoma. Për nuk justifikon dhe të punën, jo koston, punën. 400 hektar është mbjell me shalqin këtë vit në zonën e Imshtës. Problemeve të mungesës të tregut dhe çmimit të ulët i shtohet edhe ai rrugës së fshatit. Aksi kryesor është i pakalueshëm për automjetet, shumica e të cilave nuk vijnë në zonë për të marrë prodhimet. Gjatë kësaj jave, çmimi i shalqinit ka variuar nga 3 deri në 5 lek për kilogram në tregun e shumicës, duke kapur nivelin më të ulët të 5 viteve të fundit.